posaçërisht të nderuar koleg të opozitës që folët këtu. Nuk e kuptoj se nga buron shqetësimi juaj mbi të ashtu quajturat pazare për reformën në drejtësi. Shumica jonë qeverisëse ka treguar vimësisht se kur bëhet fjalë për reformën në drejtësi, ne nuk bëjmë kurfar kompromisi. Dhe me askënd dhe për asnjë arsye. Ne e kemi shtyrë përpara këtë reformë, e kemi mbështetur, e kemi votuar dhe po e realizojmë edhe kur na hidhnin boj dhe miell këtu në kuvend, në vendet tona, edhe kur godisnin institucionet me Molotov. Në të gjitha rastet ne e kemi iniciuar pas fitores tonë në 2013-ën me një komision model i cili përfshiu aty jo vetëm vullnetin e shoqatave, shoqërisë civile, individëve të pyetur, po të gjithë njerëzve, qytetarëve shqiptarë të cilët duan më në fund ndarjen përfundimtare nga një sistem i kalburi drejtësisë që më shumë ti ka garantuar pandëshkueshmëri për politikën dhe këtë sistem që kemi. Tani, ne kemi bërë shumë rrugë drejt realizimit dhe implementimit të reformës në drejtësi dhe këtë nuk mund ta mohoj askush. Dhe në raportin e progresit Bashkimit Evropian, ne patëm rastin edhe të dëgjonim në seancën e shkuar mbi këtë raport, evidentohen tre çështje kryesore të cilat mund konsiderohen sukses i Shqipërisë në rrugën e saj të integrimit. E para dhe pa kundërshtueshme reforma në drejtësi, e dyta lufta kundër korrupsionit dhe e treta lufta kundër krimit të organizuar. Për reformën në drejtësi, dhe duat jap disa statistika se ato tregojnë shumë çka, Komisioni i Pavarur i Kualifikimit ka përfunduar rivlerësimin e 221 gjyqtarëve dhe prokurorëve, prej të cilëve 83 gjyqtarë dhe prokurorë janë shkarkuar nga detyra. Dhe nuk po e them vetëm si statistik, por si një gjë që përpara nisjes së kësaj reforme ishte e pamendueshme, ishte e pabëshme. Zhbërja e gjykatës lartë për shkak të vettingut, gjykata kushtetuese për shtyllat shtetit, gjykata të tjera të cilat përmes këtij filtri kaq të fortë dhe asaj reforme që ne e kemi mbështetur, tani po kthehen në binar. Për sa i përket prokurorisë posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar, më 19 nëntor, 8 antarët e SPAK-u betuan para presidentit Republikës, më po në 10-or KLP-ja emëroi drejtuesin e SPAK-ut, zotin Kraja. Në 10-or me 101 vota pro, ku vendi gjithashtu zgjodhi prokurorin e ri të përgjithshëm të Republikës, në lidhje me procedurën e emërimit të drejtorit byros kombëtar të hetimit, e cila do filloj së shpejti, aplikantët për pozicionet e drejtorit dhe hetuesit do të verifikohen për aftësitë e tyre, dhe ne presim me ngulm, ashtu siç tha dhe kryetari i komisionit, po dhe disa zëra të tjerë këtu në kuvend, që KLGJ-ja të veproj më shpejt përsa i përket ngritjes së gjykatës lartë dhe gjykatës kushtetuese, që janë edhe kërkesa shtyllë dhe të domosdoshme për rrugën tonë në Bashkimin Evropian. Ne duhet i bëjmë këto jo vetëm si detyrë ndaj partnerëve tanë, po mbi gjitha si përgjegjësi ndaj fëmijëve tanë, ndaj të ardhmes këtij vendi. Dhe ne të tillë e shohim jo vetëm reformën në drejtësi, po dhe integrimin Europian. E shohim si diçka që ja kemi borx fëmijëve tanë dhe të ardhmes së Shqipërisë. Fal punës që është bërë për luftën kundër krimit të organizuar dhe fal punës që është bërë nga policia e shtetit në bashkëpunim me institucionet e drejtësisë, vetëm gjatë janar nëntorit 2019, për të mos përmendur shifrat e mëparshme, janë sekuestruar në total 91.4 milion euro pasuri kriminale, llogari bankare, para të depozituara nga veprimtaria kriminale e personave dhe grupeve kriminale. Sigurisht, Shqipëria ka plotësuar shumë nga detyrimet e saj për sa i përket marrëveshjes stabilizim asocimit dhe qeveria shqiptare synon që në të ardhmen të krijojë një klim
së bashku me majorancën të përshtatshme politike për të mundësuar reformat tona. Ku kemi patur ne ngërçe? Ngërçi jonë është i thjesht lufta politike pa asnjë fre, pa asnjë din, pa iman, vetëm për pushtet, këtu dhe jashtë. Dhe gjithë përqendrimi jonë ka qenë për të frenuar këtë duke çeduar për reformën zgjedhore. Patjetër vizioni ynë ishte për një depolitizim total dhe për një reformim absolut, po të detyruar nga frika e Partisë Demokratike dhe partive tjera, ne ulëm në atë tryezë për të bërë të mundur që të kemi një proces zgjedhor normal që nuk bojkotohet nga opozita. Tani jemi në kushtet kur si reforma drejtësia, ashtu dhe reforma zgjedhore duhet patjetër të çohen përpara me vot këtu në kuvend dhe të jemi të qartë që askush ne nuk na bën dot asnjë lloj shantazhi apo të na vër kushte për sa i përket një reforme apo reformave të cilave ne i shohim si të qëndësishme për zhvillimin e vendit dhe jo si pazare në kurriz të qytetarëve. Faleminderit zotin Spiropali, fjala për zotin Murrizi. Përgatitet Rion Piciri. Faleminderit zoti kryetar, nderuar koleg, ndoqja aq sa mund raportet e KL50 KLGJ-s, ajo që vënë re tek dy raportuesit, zoti Ibrahimi dhe zonja Lagami, ishte që secili prej tyre kishte hasur vështirësi në mirë funksionimin e institucioneve kolegjale të cilat ata dy drejtojnë. Megjithëse i munguar në pyetje, do doja të adresoja disa pyetje zotit Ibrahimi.